Në gjëllaj mi dimshëm ka çonditur së fundmi fansat e artistit e njohur dhe ish banori të Big Brother VIP Albania 4, Gbani. Ai është përballur me një tragjedi familjare duke humbur një nga njerëzit më të dashur të jetës së tij. Kushëriri i tij i dytë ka ndëruar jetë pas një aksidenti tragjik automobilistik, duke i shkaktuar një plagë të thellë emocionale artistit dhe të gjithë rrethit të tij familjar. Sipas informacioneve të bëra publike, Gbani dhe kushëriri i tij kanë qenë shumë të lidhur me njëri tjetrin, jo vetëm për faktin se ishin thuajse bashkëmoshatar, por edhe sepse janë rritur bashkë duke ndarë momente të shumta jetësore dhe kujtime të paharrueshme. Kjo lidhje ngushtë familjare e ka bërë edhe më të vështirë për ballimin e humbjes. Mësohet se lajmi i ndarjes nga jeta të kushëririt e ka goditur Gbanin si një tronditje e papritur dhe e rëndë për zemrën e tij. Fatkeqësia ndodhi në mënyrë të mëjhershme dhe brutale. Një aksident automobilistik i ndodhur vetëm pak ditë më parë rezultoi fatal për të ndjerin, duke mos i lënë atij asnjë mundësi për shpëtim. Ngjarja ka prekur thellë opinionin publik duke shkaktuar reagjime të shumta në rrjetet sociale, ku ndjekësit dhe miqtë e artistit kanë shprehur ngushëllime dhe mbështetje të sinqertë në këto momente të vështira. Gbani nuk ka bërë ende një reagjim zërar në rrjetet sociale, por burimet afërta tegojnë se ai është thellësisht i pikëlluar dhe ka vendosur të tërhiqet për pak kohë nga angazhimet publike për t'ju përkushtuar familjes dhe për të kaluar këtë periudhë zie në privatësi. Humbja e një të afërmit të dashur është një nga dhimbjet më të mëdha që njeriu mund të përjetojë dhe ne ju urojmë forcë për ta përballuar këtë periudhë të errët. Në këto momente dhimbjeje, stafi ynë i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes së të ndjerit, miqve dhe veçanërisht vet Gbanit. U preth në paqe dhe kujtimi i tij qoftë i përjetshëm. Po ju çfarë mendoni për këtë situatë? Komentoni mendimin tuaj dhe mos harroni të bëni like dhe subscribe.